a hy i thot Dorës si vjen nga dera tjetër për balë. Dikush kërkon të çka në dhomën time. E ku do mund të jenë çaklat vetjake të mia? Të merr, njëri ndjen veten të kontrollume edhe në shtëpi të vet. Karrocën e turr, dikush ka ndaj Londrin tonë te dera. Njerëz të sigurimit e kanë mbajt një orë të ndym, e kanë pyet shlyp ai në shtëpinë tonë, si mos qenë kjo shtëpia jonë, por e atyne. A keni dëgjoni? Kush na siguron se nuk e kanë shtetizuar shtëpinë me gjithë rrethin? Të merr, të merr, të merr. Të gjithë flasin vetëm për punën tona të brendshme. Pasi e kryet, se shkapon do për jashtë. Vende kemi, atje ku e kemi, nuk është e vërtet se më kanë arrestuar e më kanë majtë për një orë. Kanë marrë në vrentje, njësoj është. Të kuptohemi, thashtë se njëri u hujmë ka grisht në kafe për cilit më rave se autoritetet më paskanua në sy. E se unë jam zot i shtëpis, jo leka. Ty lek të gjithë të mbajnë tepër të ligësht për një përgjegjësi të tillë. Natyrisht, nuk i kundështova, letë mos u bie punëve tona për fill. E bes, e di se bie në qullun më parë se leka. Nuk duhet që asnjë gjë ligë ta gjej atë. Nuk po të kuptoj. Si drekin se kupton, ky do me mbrojt lekën i përket familjes. Si drekin se kupton, me shit në mëkat në nëmët. Ky është trashëgimtari, leka e ka në gjak zotësin e drejtimin e shpëtimin e familjes. Unë këto e mbaj si kapidan të një anije të umbyt. Mendoj dhe për gruan e fëmijen. Instikti për voja e ti është më e vleshme se ari fshehu ndikun në gjiet e kësaj shtëpie, ose në rithm, do shta dhe në ledhe që rrethojnë kopshtin. E mora me mëndë se nuk arri pa hap ku vendi për arin, bas hamendje si jo para të gjithve, po mbanë është vetëm me muë. Ka me ndu e keqë për ty, po mirë që jam gabue. Kjo nuk më banë, as të nëzet, as të ftot. Se ke me ndu se si silem këndeje vetëm për zbulim të artit. Të marrë një pjesë të ti. Pajen e si me shoqe që nuk ja keni dhënë deri më sot, e mandej të lam hien pa na hy ferë në kam. Por njeri i huj, a që pa krypt, si ka me ndu, besa. Nuk ishte, a i të qmo si maturti në këtë shpi, dhe lë për në lindun, tha i. Edhe mua më lindë të shpia, më te përse ari botës, këto vlera duen qmue, mire me mëndë se qka kam vojt të parët për këto troje, qaj e zotë keqen, qaj e zotë keqen, kësa hire për para se të filoni të grindeni, po largojmë që këtej, jam ka që ligësh, sa nuk jam a që zotë i sa ta shtu vetë karocën. Lëshuem zemër, kësa herë vetëm përëndia mund të nëndalë. Të keqe, të gjithë jemi të pafuqishëm, si këto këmbët e mia, i bje koka mbi pazën. Gabimi më qëndron në pikës se ndonse pas se ja carum, e hapa se hapa ku veni në këtë drejtim. Shikon atë dyshi, në këtë qas do t'jemi të hapët, mes nesh, për t'i përpaluar së bashku vështërsit. Vështërsit? Qëfar vështërsish ke ti? Apo të rëzohet u shtëpia?